pe-n gimnază. Te-a registrat, Guatie? Vă registrat, e cu duhul. Ashtë të mërtuar me emrin e profesor Ahmet Goashit. Dhe flamuri kuqezi do të valoj përsëri në Kosovë e në Qamëri. Fjala fisnik rrjen nga vetëvendosja e lartë. A dini ka morë plakë në lëtë, ha? E shpakon! Edhe në Hitha dhe në Thera mund është me bisedu me Salin. Për na me bisedu për zetë eshim klas, pa kishim qef pak mu hullin, ashtë edhe mu shtë e mu. Kuku! Aj, hati që në i shahmi kute. Pa kish, ka po drillet? Po të utë, po. Po shkojna. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.